Që nga sot, Selim Belortaja nuk do të jetë më drejtori ekzekutiv i autoritetit portual të Durrësit, pas dorëheqjes së dhënë të cilën ja pranoi bordi drejtues. Në një mbledhje të zhvilluar pa praninë e medjave, është vendosur që drejtori i ri të jetë gazment Shalsi. Në mbledhje, drejtori dorëhequr ka nënvizuar sfidat e punës së drejtorit ekzekutiv, veçanërisht në fushën e menaxhimit. Njëkohësisht, Belortaja ka vlerësuar edhe punën e stafit me të cilën ai punoi dhe bashkëpunoi. Drejtori i ri ekzekutiv, gazment Shalsi, me profesion inxhinier, vjen në këtë detyrë pas një karriere në Ministrinë e Ekonomisë deri në vitin 2004 dhe pas 3 viteve si administrator i kompanisë La Petrolifera Italo-Albaneze në Vlorë. Bëhet e ditur se Belortaja u dorëhoq nga drejtimi i portit të Durrësit në pritje të emërimit në një detyrë tjetër, që ai nuk ka dashur ta bëjë publike. Sot mësova që bordi e ka miratuar dorëheqjen time. Nuk e di si që patë, pritëm dhe drejtorin e ri, të cilët i kaluam jo vetëm stafin, po dhe agendën që porti kishte hartuar dhe ka në dorë. Qa shka që shpatë që dhe të reqë? Ishte një arsyetimi imi, në fakt, bazuar në situatën në cilë ndodhet porti, një situatë shumë me shëndetshme nga ajo e një vitje të samë parë, kur unë erdha këtu, dhe e dyta janë dhe arsye krejt fizike, pa mundësia ime për të ndjekur këta gjendë kaq vështirë, kaq të ngjeshur të portit Durrësit. Unë jetoj në Tiranë, është një distancë e përditshme pune dhe një lodhje jashtëzakonisht e madhe fizike. Ato zera i kam dëgjuar edhe unë, po deri në këtë moment jemi në kuadrin e zerave. Natyrisht mua do të më pëlqente të kthehesha në një punë të cilën e njoh mirë dhe e kam bërë jo keq.